Procesi i digitalizimit do të thotë krijimi i digitalizimit vetëm ka filluar vitin e kaluar. Ne për këtë proces jemi mbështetur nga SIDA suedeze dhe nga projekti i Bashkimit Evropian ESAP 2-shi. Partner implementues në këtë proces e kemi Organizatën Ndërkombëtare të Punës në Kosovë. Ne jemi në fazën e dytë apo në fazën e zhvillimit të sistemit informativ të digitalizimit. Ky sistem informativ i digitalizimit parashihet që të përfundojë në muajin maj dhe në muajin maj gjithashtu të funksionalizohet dhe të vihet në punë. Ky sistem i digitalizimit parasheh inspektime digitale në vendin e punës nga tereni. Do të kalohet inspektimi nga letra e fortë në digitale. Ky sistem gjithashtu që ngrit numrin e inspektimeve, ngrit cilësin e inspektimeve dhe gjithashtu shkurton kohën e inspektimit. Gjithsesi, një sistem i tillë ka qenë patjetër i nevojshëm, sepse ka beneficionet e veta, siç i përmenda, dhe një sistem të tillë nuk kanë as inspektoratet e punës në rajon.